Ju përshëndes të gjithëve, unë jam Sipora Bitri dhe bashkë do t'jemi në ABC Live e nisim programin me zhvillimet më të fundit. Do të shkojmë njërë në qytetin e Elbasanit, aty ku zhvillohet ditën e sot me seanca sa i takon Arbër Paplekajt për vrasjen e Pjerin Gjuvanin, ngjarje ndodhur në 21 prill të vitit 2021. Edisona Skënderin kam drejt për së drejti nga Elbasani, Edisona të përshëndes. Paplekaj në gjykat, çfarë pritet të ndodhë sot dhe në çfarë faze është ky proces? Ju përshëndes, vijon tashmë gjyqi ndaj Arbër Paplekaj i akuzuar për vrasjen e Pjerin Gjuvanit, vrasje ndodhur vetëm 4 ditë përpara zgjedhjeve parlamentare të vitit 2021. Aktualisht është duke u zhvilluar edhe seanca e radhës, ku prej disa javësh tashmë vijojnë seancat e marrjes në pyetje të gjithë dëshmitarëve të thirrur nga gjykata e Elbasanit për të dhënë dëshminë e tyre në gjyqin e konsideruar tashmë si gjyqi Paplekaj. Pritet që edhe gjatë ditës së sotme, ashtu si edhe seancat e mëparshme të ketë përballje mes dëshmitarëve dhe Arbër Paplekajt, ati tashmë i ka dhënë gjykata të drejtën që të replikojë në rast se ka kundërshtime apo në rast se dëshiron të japi mendimin e tij gjatë kohës që edhe dëshmitarët janë duke folur. Pra tashmë e ka këtë të drejtë prej disa seancash. Ndërkohë që sa i takon zhvillimeve më të fundit të dala të paktën nga seancat e zhvilluara, kujtojmë që seancën e fundit u arrestua njëri prej dëshmitarëve për shkak se sipas prokurorisë dhe trupës gjyqtarëve të cilët janë duke ndjekur çështjen ka dhënë dëshmi të rreme. Pasi më herët dëshmitari Donald Zane, i cili u arrestua në fakt sapo doli nga salla e gjyqit seancën e kaluar, ka thënë në dëshminë e tij të parë që ai ka parë gjithçka, ka dhënë dhe detaje në lidhje me ditën kur ndodhi edhe vrasja e Pjerin Gjuvanit, ndërkohë që gjatë seancës së kaluar, kur ai u thirr nga trupa e gjyqtarëve për të dhënë dëshminë e tij, ai ka mohuar gjithçka duke thënë se ndodhej në fakt pranë një biznesi i cili i pengonte fushpamjen. Por nga provat e grupit hetimor të mbledhura deri më tani dhe gjithashtu të ndihmuara nga pamjet filmike që janë marrë në vendngjarje, rezulton se ky person ka qenë në një distancë tjetër ku ka pasur mundësinë të kishte edhe fushpamjen. Ai ka këmbgulur që nuk i qëndronte deklaratës së parë, duke thënë në ditën e gjyqit se nuk i hidhte poshtë të gjitha ato që ka thënë në deklaratën e parë. Dhe kjo ka bërë që trupa e gjyqtarëve të urdhërojë arrestimin e menjëhershëm, ndërkohë që pritet në fakt që Zane të marrë edhe dënimin për kryerjen e krimit, pasi dëshmia e rrem quhet krim dhe të gjithë ata që bëjnë një akt të tillë përballen edhe me forcën e ligjit. Gjatë ditës së sotme janë thirrur dëshmitarët e tjerë në listën prej 59 personash, është një listë e gjatë e cila duket se do të vijojë, pasi ne kemi marrë në fakt edhe kalendarin e seancave të radhës. Të lutem, për ta qartësuar pak këtë, se kur bëhet fjalë për dëshmi të rreme kontradiktore, se më the baraz me kryerjen e krimit, kam përshtypjen ka tjetër akuzë për Donald Zanen konkretisht, me qenë se po flasim për një nga dëshmitarët që ka dhënë dëshmi të rreme, cila është akuza që rëndon ndaj tij? Dëshmi e rreme, kjo është akuza e cila rëndon zyrtarisht mbi Donald Zanen, të cilin ne kemi konfirmuar në fakt edhe prokuroria e Elbasanit na e ka konfirmuar zyrtarisht se tashmë mbi këtë person rëndon akuza e dëshmisë së rreme. Pra, për ta sqaruar, dëshmia e rreme quhet krim, pasi në rast se kur thirresh nga trupa gjykuese për të dhënë dëshminë në sallën e gjyqit, në këtë rast dëshmia është konsideruar e rreme për shkak të provave filmike që janë marrë ditën kur ka ndodhur ngjarja. Në dëshminë e parë Zane ka thënë saktësisht të njëjta gjëra që duken edhe në pamjet filmike, ndërkohë në dëshminë edhe në gjatë seancës së kaluar në gjykatën e Elbasanit, ai ka mohuar të gjitha ato që ka thënë në dëshminë e parë dhe ka thënë që është ndodhur pas një biznesi rrobash i cili ndodhej në lagjen 5 Maj ku ndodhi dhe vrasja, gjë që duket se është konsideruar e rreme. Ai është pyetur disa herë në fakt edhe nga prokurori i çështjes dhe
trupa e gjyqtarëve në lidhje me dëshminë e tij, nëse do t'i qëndronte apo jo, dhe janë bërë sërish të njëjtat pyetje si në herën e parë kur ai ka dhënë dëshminë e tij dhe ai e ka ndryshuar. Trupa e gjyqtarëve dhe prokurori i çështjes kanë paraqitur në fakt edhe provat dhe ja kanë cituar Zanes, por që duket se ai ka vazhduar të këmbguli duke thënë që nuk ka parë asgjë dhe e mohon kategorikisht deklaratën e dhënë rreth 2 vite më parë, ditën kur ndodhi edhe vrasja e Pierin Gjovanit. Edisona, ne kemi ndjekur hap pasapi të gjithë të proces që nga ngjarja e rëndë në 21 prill 2021 dhe deri më sot që flasim. Proces që ende vijojnë të thirrën dëshmitar dhe duhet thënë që numri i dëshmitarëve ka qenë tejet i lartë në këto seanca. Tani nëse mund të na thuash, meqense flasim zyrtarisht për 2 dëshmitar, Donald Zane dhe në mos gaboj Mile Kurti, cilët kanë dhënë dëshmi kontradiktore dhe dëshmi të rrem dhe për këtë arsye janë arrestuar nga policia. Si pritet të vijojë ky ballafaqimi i dëshmive të dëshmitarëve me prova apo fakte filmike, pamje filmike e të tjerë nga ana e policisë për të bërë ballafaqimin e deklaratave me faktet që kanë në dorë autoritetet. Pra pritet të zgjasë duke qenë se dhe numri i dëshmitarëve është i lartë? Dhe në fakt është duke zgjatur pasi seancat e marrjes në pyetje të dëshmitarëve kanë filluar tashmë që prej muajit janar të 2023 dhe duket se do të vijojnë për shkak se dhe numri i personave të thirrur në gjyqin Paplekaj është 59 dhe për të gjithë këta persona padyshim që grupi në fakt prokuroria do duhet që të ketë provat bazuar në pamjet filmike, por gjithashtu duhet të bëj edhe përballjen mes 2 dëshmive që ata do t'japin në sallën e gjyqit me atë se çka kanë deklaruar ditën kur ata janë thirrur në policinë e Elbasanit për të dhënë dëshminë e tyre. Ndërkohë që për ta saktësuar diçka, Mile Kurti, i cili u arrestua pak kohë më parë, u arrestua për shkak se u paraqit në sallën e gjyqit në gjendje të dehur dhe ofendoi trupën e gjyqtarëve, por jo për dëshmi të rreme. Personi i cili është pra zyrtarisht kemi vetëm Donald Zanen për dëshmi të rreme. Dëshmi të rreme, ndërsa personi tjetër u paraqit në gjendje të dehur dhe nuk ishte i përgjegjshëm për veprimet që ai kryeu në sallën e gjyqit, ndaj u urdhërua arrestimi i tij, por pas disa orësh ne u informuam se personi u la i lirë duke mos rënduar mbi të akuza zyrtare, çka në rastin e Zanes nuk ka ndodhur, pasi tashmë mbi të janë akuza zyrtare. Ne jemi informuar edhe zyrtarisht se Zane u shoqërua drejt komisariatit të policisë së Elbasanit, nga ku pritet edhe përballja e tij me gjykatën dhe ku do t'i caktohet edhe dënimi sipas parashikimeve të ligjit. Ndërkohë që për ta risaktësuar apo ta ritheksojmë edhe një herë sa i takon dëshmitarëve të tjerë, pritet në fakt që edhe në të paktën në muajin në vijim, në seancat e programuara që janë të vijohet me marrjen e dëshmitarëve. Duhet patjetër që të 59 persona të cilët janë thirrur nga gjykata e Elbasanit për të dhënë dëshminë e tyre në këtë gjyq të rëndësishëm, duhet patjetër që të paraqiten. Kujtojmë në fakt për të gjithë shikuesit se të paktën 2 prej personave kanë deklaruar përmes përfaqësuesve të tyre ligjor se nuk mund të vinë në gjykatën e Elbasanit, njëri prej tyre për shkak se ndodhet jashtë territorit të Shqipërisë, ndërsa personi tjetër ka paraqitur pranë gjykatës së Elbasanit edhe një raport mjekoligjor ku ai thotë se është dhe ka të pamundur për arsye shëndetësore që të paraqitet në sallën e gjyqit për të dhënë dëshminë e tij. Ndërkohë që sa i takon personave të tjerë, duket se deri më tani nuk ka pasur problematika, pasi të gjithë personat të cilët janë thirrur nga trupa e gjyqtarëve për të dhënë dëshminë e tyre, kanë ardhur dhe e kanë dhënë. Numri është i lartë, ndaj çdo dëshmi duket se zgjat, pasi gjyqet tashmë janë kthyer në gjyqe maraton. Gjyqi i fundit ka përfunduar rreth orës 16 të pasdites. Zakonisht seancat e Paplekës fillojnë në orën 9 të mëngjesit
mëngjesit për të përfunduar më pas rreth orës 16 apo 17 të pasdites për shkak të dosjes voluminoze dhe pyetjeve të shumta që bëhen për të saktësuar çdo detaj ndaj të gjithë dëshmitarëve për të arritur në fund edhe në rezultatet e trupës gjyqtarëve. Edisona Skënderi, faleminderit, dhe nëse ka zhvillime të reja do të rilidhemi sërish bashkë. Ne ndalemi me të tjera informacione. Një person humbi jetën në orët e para të mëngjesit të sotëm në një aksident në autostradën Fushkruj Thuman. Viktima Luan Dukaj ishte pasagjer në mjetin e drejtuar nga Julian Koçaj. 34 vjeçari humbi kontrollin e mjetit, i cili është përplasur me trafik ndarësen dhe përpasoi ka humbur jetën pasagjeri. Drejtuesi i mjetit është lënduar rënd, është dërguar për në spitalin e traumës. Raporti vjetor i Departamentit Amerikan të Shtetit kritikon rrep mediat në Shqipëri, lirinë dhe pronarët e tyre si dhe sjelljen e qeverisë. Në raport përmendet shembja e hotelit të Ysembelliut nga qeveria, por pronarët e mediave cilësohen se përdorin ekranet si armë për interesat e tyre. Raporti ka përmendur veçanërisht dhe specifikisht pagesat që disa media qendrore dhe gazetarë të njohur kanë marrë nga incineratorët, e cilësuar gjërësisht si një aferë korruptive dhe nënhetim nga SPAK. Ndërkohë është vlerësuar fakti që reforma në drejtësi po jep rezultate dhe korrupsioni po ndëshkohet. Liria e medias, përhapja e informacionit, trysnia nga faktorët politik, por edhe nga ndikimi që ka patur në shoqëri kanë qenë ndër çështjet kryesore që janë analizuar në raportin vjetor i Departamentit Amerikan të Shtetit për të drejtat e njerëzit. Konkretisht, vëzhguesit amerikan kanë vënë në dukje se qeveria, partitë politike, bizneset dhe grupet kriminale u përpoqën të ndikonin në media në mënyra të papërshtatshme. Si shembull është marrë shembja në dhjetore e hotelit Prestige Resort nga Inspektorati Kombëtar për mbrojtjen e territorit me argumentin që janë shkelur ligjet e ndërtimit. Pronari i hotelit, njëkohësisht dhe pronari i disa mediave dhe bizneseve të tjera, Irfan Hysembelliu, ka pretenduar se shembja e objektit ka ardhur si pasojë e kritikave dhe kundërshtimeve që ka patur ai ndaj qeverisë. Nga ana tjetër, qeveria insistoi se shembja e hotelit ishte kryer në përputhje me ligjet në fuqi. Mirë, por raporti ka konstatuar rastet që pronarët e mediave kanë përdorur pozitën e tyre si një armë për interesat e tyre. Ndërkohë, akuza më e rëndë dhe më e re që përmendet në raport për herë të parë këtë vit është përzierja e mediave në aferën e hetuar nga SPAK të incineratorëve. Departamenti i Shtetit citon publikimin e pagave në dhjetor të vitit 2021, ku provohet se disa media dhe televizione qendrore si edhe gazetarë të njohur morën shuma të mëdha parash nga incineratorët, kompani që ishin nën hetim për korrupsion. Rrjedhja e pagave në dhjetor 2021 dhe janar sugjeruan se disa gazetarë të shquar dhe media morën pagesa direkte nga kompanitë të kontraktuara për të ndërtuar incineratorët. Kompanitë e incineratorëve ishin në hetim për korrupsion dhe mashtrim. Departamenti i Shtetit po ashtu pretendon se ka patur raporte të besueshme sipas të cilave përfaqësuesit e lartë të mediave përdornin organet e tyre për të ushtruar shantazh ndaj bizneseve, duke i kërcënuar ato me pasqyrim negativ. Në dokumentin e publikuar përmendet dhe rasti ish prokurores Elisabeta Imera, e cila ngriti një padi penale kundër gazetarit Isa Myzyraj për shpifje. Myzyraj raportoi se kishte marrë kërcënime, të cilat ai pretendoi se ishin reagimi i Imerajt ndaj komenteve të tij në rrjetet sociale gjatë një procesi vettingu që rezultoi me largimin e saj nga detyra më 27 prill me akuzat për pasurinë dhe integritetin e saj. Në fund të vitit çështja mbeti në gjykim në gjykatën e Rrethit të Elbasanit. Qeveria tërhoqi një paketë legjislative kundër shpifjes që kishte miratuar provizorisht në vitin 2019 pas kritikave nga gazetarët, mediat, organizatave dhe Komisionit të Venecias. Por raporti gjithashtu kritikon mënyrën se si shumë portale online operojnë në vend, pronësinë e tyre të dyshimit dhe si agjendat që ata ndjekin. Partia Demokratike Zyrtare ende nuk ka një vendim nëse do të kandidojë në të 61 bashkitë e vendit apo diku do të tolerojë për të mos ndarë votën e demokratëve. Ali Beja zhvilloi ditën e djeshme për herë të parë mbledhje në zyrat e reja në një hotel. Nga një hotel në një tjetër, por me dallimin se ky i dyti është zyrtar dhe i veshur me logon e PD-s që ka lënë Basha para se të deklaronte dorëheqjen. Enkelejda Libea, i komanduari në krye të PD-s, zhvilloi për herë të parë këtë mbrëmje të kësaj të hëne, një mbledhje të gjatë me deputetët dhe anëtarët e kryesisë së tij në zyrat e reja. Ky është ambienti.
Është kjo sallë modeste, janë edhe disa zyra të tjera, cilat do të përdoren për funksionimin e Partisë Demokratike gjatë fushatës. Ai nuk do të tentojë të kthehet në selin e madh dhe të marrë nga Berisha, edhe pse ligjërisht i takon. Ato zyra, ato seli të demokratëve. Të dhëna Partisë Demokratike sipas ligjit do duhet në fakt të lirohen. Megjithatë, më shumë se selin, sfida më e madhe Ali Beajt janë emrat e kandidatëve për kryebashkiak. Këtë të hënë u diskutua mbi 3 orë. Nëse Partia Demokratike Zyrtare do të nxjerrë 61 emra për kryebashkiak, apo do të lërë dhe vakanca për të favorizuar kandidatët e foltores. Diskutimi i sotëm ishte për emrat për këshilltar dhe kryetar bashkie. Sigurisht ju dini fare mirë që ka një vendim të kryesisë, të kolegjit të kryetarëve, datën 2 dhe 4 nëntor të vitit kaluar, që ka marrë këtë vendim, sigurisht në përfundim asaj do të ketë një vendimarrje finale, siç statuti i Partisë Demokratike e kërkon të kryesisë së partisë. Nuk pati një përgjigje për 3 bashkitë e mëdha, Tiranën, Elbasanin dhe Durrësin, nëse do të rivalizojnë Berishën. Procesi, siç unë thash pak më parë, është një proces i cili është në vazhdim, që nëse ka kandidat të cilët janë identifikuar si tillë nga procesi i primareve të zhvilluara nga po e quaj grupi i rithemelimit dhe që duan, vendosin të jenë në këtë logo, sigurisht janë të mirëpritur. Por Ali Beaj problemin mund ta ketë, jo me refuzimet e ftesave që bën ndaj foltores, por me degët e PD-s që mund t'i bashkohen asaj. Rreth 1 orë pas daljes së tij publike, alarmi i parë erdhi nga dega e PD-s së Vau të Dejës. Duke qenë se deputeti i zonës, Zef Hila, është një kandidat që ka pasur mbështetje në të dyja proceset e primareve, të shprehim vullnetin ton për të mbështetur kandidaturën e tij si kandidat unik i të gjithë demokratëve të Vau të Dejës për zgjedhjet vendore të 14 majit. Pa dilema ishte Ali Beaj, vetëm kur foli për Berishën dhe etiketimet që përdor ndaj tij, i u përgjigj me të njëjtin fjalor. Vegël mund të jetë kushdo, ai i cili për një arsye ose tjetrën të mund t'i marrë demokratët të çojnë në një parti të majtë. Me një parti e cila në 2013 bashkunoi fort me Edi Ramën. Fjalën e pati për Ilir Metën që pavarësisht se ka logo koalicioni me Berishën, vazhdon të jetë në krah të kandidatëve të foltores me siglën dhe ngjyrat e flamurit të tij. Këtë të hënë Meta ishte në takime në Elbasan, duke patur në krah dhe para të tive Luciano Bocci. Edhe unë e dua këtë dhe kryetari i partisë e do. Ndërkohë, kryeministri Edi Rama ka çelur ekspozitën e tij personale në Athinë, ku i pranishëm është edhe kryeministri grek Kyriakos Mitsotakis. Në fakt, kryeministri ndodhet në shtetin grek që prej ditës së djeshme në kuadër të një vizite 2 ditore, ndërsa sot çel ekspozitën në Athinë. Të pranishëm personalitete të ndryshme në shtetin fqinj, ndërkohë që ditën e djeshme ka pasur edhe takim zyrtar me kryeministrin grek Kyriakos Mitsotakis. And I would very much like to address this audience through such a beautiful ancient language, a language that was spoken by people that brought so much beauty to this world and that spoke so beautifully about art and beauty. But unfortunately I don't, and so I am addressing you in English, while I know that your Albanian is not so good. And I want to
say first and foremost that I'm very grateful for such a stunning welcoming and for such a special event. It's not my first art exhibition, but it's the first time that I visit a country like a prime minister, and I don't have in my bag only my notes, but also my art. And I'm deeply grateful to Nikos, who was instrumental in making this happen after having visited my office and having wanted to bring it here. So Nikos brought me here with my office, because what you will see today is a version of what my office is about. My drawings from my desk, my sculptures, among which few of them are hanging on my office, and the wallpaper, which is made by my drawings. And I want also to thank Katerina, who has been very patient, because she's a highly professional curator, and she has never worked before with a prime minister, because, by the way, I am the best artist among prime ministers, and no doubt the best prime minister among artists. So Katerina is used to be herself the prime minister when she has to deal with her subjects. So it was a different experience, because she needed my time, I didn't have time, she needed my attention, my mind was elsewhere. Like it is when I draw, because drawing in my office, it's not thinking about what I do with my hand, but it's letting my eyes walk with my hand while my mind is completely concentrated in the topic that is being discussed with my collaborators, or in my phone conversations, or while I'm thinking about decisions to be made in my own. So it's really very humbling that I'm received here in this amazing palace, which has an incredible history. And let me share with you something very personal. While I was in the car yesterday going towards Vuliameni, I remembered that I was getting a taxi going towards Vuliameni and back to the center of Athens in the very early days of our freedom, when the first country I visited as a free man, not as a sportsman representing a not free country, but as a free man, was Greece and Corfu. And then from Corfu, where I was hosted by some cousins of my mother, I fly to Athens, where I was hosted by some cousins of my father. And life is incredible. I would never ever imagined that I would be welcomed in this palace, that I would drive with a motorcade, and that a foreign minister would be the host. So what to say? I'm really, really thankful and grateful. And then what you'll see tonight, I hope, will talk by itself. I don't want to talk about it much. I don't think art needs the artist to
to be translated. Art speaks by itself. And as Edouard Degas said, it's not about showing people what you see, but it's about showing people what they don't see. So everyone is free to see whatever he or she wants. My art is abstract with some memories here and there, and it's quite democratic in terms of letting everyone think and see whatever everyone wishes to. And I want also, in this occasion, to tell you that this exhibition and a lot of what I do would not have been possible without a very close, dear friend of mine who is here. His name is Adi Dule. He's an artist himself. He has a studio of ceramics, and it's him that decides the temperature of the oven, and it's him that prepares the right clay for me and the right materials for the porcelain, and it's him that takes care of the transformation of my forms in bronze, and it's him that at the end makes sure that what you'll see is hanging well, otherwise would have been broken already. And I want also to thank another dear close friend, Alba, who is here also. She's my companion in transforming the drawings in wallpapers, in ties, in scarves, and I am sure that the future will make us do even more things in that direction, because I hope there is life beyond politics. And last but not least, I want to thank every one of you being present here for your presence, and I very much wish that you will not regret having come and spending some moments with us. And when I say us, it's very important. You know, modesty is not my strongest virtue, but I must admit publicly that I would be not who I am. That is taking care of me, it is enduring me, is patiently helping me to be a better person. That is Linda, my wife, and that among the two of us has won already by far our competition as artists, because she has created Zao, who is a masterpiece that I'm sure even Phidias would be jealous of Linda, let alone me. So thank you, and I must confess before leaving the floor that after having made so many speeches in so many occasions, I nearly never feel deeply emotional, but I am deeply emotional tonight. And this is not a politician word. This is an artist confession. Thank you. The choice of Improvizimet, kështu e ka titulluar ekspozitën e tij të re që sapo ka çelur në Athinë kryeministri Edi Rama, i cili ndër të tjera në fjalën e tij ka falendëruar ministrin e jashtëm Dendjes, kryeministrin Mitsotakis dhe organizatorët e këtij eventi. Ndër të tjera, kryeministri ka deklaruar se është hera e parë që udhëton në një vend jo vetëm si kryeministër, po edhe si artist, duke shtuar se arti është e vetmja gjuhë që nuk ka nevojë për përkthim. Ne ndërkohë do të vijojmë ABC Live për të shkëputemi për një hapësirë publicitare, rikthehemi vetëm pas pak.
Po ndihni drejt për së drejti ABC Live në ekranin e ABC News dhe ndarimi në këtë momente tek disa zhvillime nga ekonomia. Në Shqipëri nuk pritet të ketë ndikim serioz nga kriza financiare e disa bankave në SBA dhe BE. Ekspertët thonë se këto banka nuk kanë lidhje me sistemin bankar në Shqipëri, i cili është i fokusuar në dhënien e kredive dhe jo në investime. Por shqetësim mbetet rritja e kredive të këqija. Kriza financiare që ka përfshirë bankat në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Europë nuk rrezikon sistemin bankar shqiptar. Eksperti Mateo Spahos sqaron se këto banka nuk kanë asnjë marrëdhënie me sistemin bankar shqiptar, ndërsa vështirësitë e tyre financiare janë të lidhura me investimet e gabuara që ato kanë bërë. Nuk ka dhe nuk do ketë impact në raport me bankat e falimentuara në Shtetet e Bashkuara dhe me bankën në vështirësi të madhe që është Credit Suisse në Zvicër. Ndonë se janë banka globale, nuk kanë intereset të drejteperdrejta në Shqipëri, investime, dhe nga ana tjetër, nga ana e Shqipërisë, nuk rezulton që bankat të jenë angazhuar në veprimtari, në blerje, bonosh e kështu me radhë, me këto banka. Spaho thot se tashmë është në diskutim edhe marrja e masave më të rrepta për sigurimin e depozitave në banka. Kujtoj kemi një ligj për sigurinë e depozitave, i cili po mendohet për ta zgjeruar mbrojtjen nga 2.5 milion lekë të reja deri në 10 milion lekë të reja. Do shikojmë nëse kjo do ndodhi, por gjithsesi fondi i sigurimit të detyruar që bankat e nivelit të dytë paguajnë drejt bankës qendrore ka më shumë para nga që kemi depozita në sensin e garancisë që duhet të ketë. Kështu që në këtë sens, sistemi bankar shqiptar është jo vetëm i sigurt, por edhe i qetë në raport me krizën që po shikojmë në shtetit, që ka një tjetër origjinë. Eksperti sqaron se sistemi bankar shqiptar tashmë mbetet i rrezikuar nga rritja e nivelit të kredive të këqija. Individët nuk do kenë prirje një të marrin kredi të reja dhe ata individë që kanë marrë kredi me norma të luhatshme, gati të gjitha kreditet dhe ato hipotekore të tilla janë. Gjë do të thotë që një rritje me 0.5% të normës bazë të interesit për një kredi 20 vjeçare, 10 milion lekë të reja, nënkupton 60 deri në 70.000 lekë interes mujor shtesë për të paguar për një familje të vjetra. Dhe në këtë aspekt është një shtrëngim buxheti dhe sidomos ato që janë bizneset që kanë marrë kredi të mëdha do ta ndjejnë këtë problematik. Kështu që gjasat për të rritur kreditë të këqija ka. Banka e Shqipërisë ka paralajmëruar se do të miratojë të tjera rritje të normës bazë të interesit, e cila tashmë është në nivelin 2.75%, fakt ky që do të reflektohet në një shtrenjtim të mëtejshëm të kredive në vend. Dalemi tek shëndetësia, rikthehen virozat kryesisht tek fëmijët pas luhatjes së temperaturave. Mjekët këshillojnë prindrit që të mos i dërgojnë fëmijët në kopësht ose shkollë nëse dallojnë simptoma, por t'i drejtohen mjekut. Luhatjet e temperaturave kanë rikthyer virozat tek të rriturit dhe fëmijët. Nga fillimi i marsit, numri i pacientëve që kërkojnë ndihmë në qendrat shëndetësore në Tiranë është dyfishuar. Mjekët tregojnë se më të prekur janë më të vegjëlit. Në këtë periudhë temperaturat shkojnë deri 39 apo 40, po kozjati e tyre është më e pakët. Mund të shkojnë 3 ditë, 4 ditë deri dhe 5 ditë. Në rast se nga një situatë virale komplikohet në situata bakteriale, temperatura mund të shkojë mbas edhe pak më gjatë. Po ato që predominojnë edhe simptomat janë që nga rridhja e hundëve, që nga lutimi i syve, që nga dhimbja e veshit, dhimbja e fytit. Dhimbja e fytit në fakt është një simptom që realisht i shoqëron shumë pacientët, edhe tek fëmijët edhe tek të rriturit. Është kolla, ndonjëherë diarea apo të vjellat, është dhimbja e trupit, lodhja. Disa prej këtyre shenjave mund të janë tregues dhe i një alergjie stinore apo i lijes së dhënëve në ditët e para të shfaqjes së saj. Shpesh, prindrit i ngatërojnë dhe neglizhojnë problemin real të fëmijës. Ato që janë realisht viroza, të parën gjë që kanë janë temperaturën. Pra edhe nëse temperatura nuk është e lartë, të paktën 37 apo 37,5 është prezente. Përpos simptomave të tjera që mund të jenë pastaj të ngjashme me alergjinë. Kur tek fëmijët fillon temperatura dhe në fakt nuk kanë simptoma të tjera, i lëm të presin sepse mund të jetë pastaj shfaqje e variçelës. Pra sepse fillon me temperaturë dhe pas 2 apo 3 ditëve fillojnë ato elementet tipik. Duket
Ka një gjë e thjeshtë, pastaj mund të bëjë komplikime dhe mund të shkojë deri në format bronkopneumonive, temperatura mund të jetë shumë e lartë, mund të shkojë ditë, fëmia realisht mund të ketë probleme, kështu që duhet bëjmë kujdes në këtë periudhë, pra nuk duhet neglizhojmë simptomat. Mjekët këshillojnë për të mos u vetmjekuar dhe për të mbajtur kontakt me specialistin. Nëse fëmijët shfaqin probleme të tilla, prindërit të mos i dërgojnë në çardhe apo kopshte, me qëllim mos përhapjen e sëmundjes. Në Tiranë u zhvillua një aktivitet nga ambasada e Ukrainës ku mblodhën fonde për fëmijët e sapo lindur në zonën e luftës. Ambasadori i Ukrainës falenderoi qeverinë dhe popullin shqiptar për mbështetjen e vazhdueshme që i ka dhënë popullit të Ukrainës. Ambasada e Ukrainës në Shqipëri organizoi një mbrëmje bamirësie për mbledhjen e fondeve në ndihmë të prekurve nga lufta. Të ardhurat e biletave që u shitën nga ky event do të shkojnë për blerjen e inkubatorëve për fëmijët prematur, si një nevojë imediate e deklaruar nga shteti i Ukrainës. Ambasadori i Ukrainës në Tiranë, Volodimir Shukrov, shprehu mirënjohje ndaj shtetit shqiptar për mbështetjen që i ka dhënë vendit të tij gjatë këtij viti lufte. Jemi në ditën e 390 që Rusia pushtoi Ukrainën dhe nisi sulmin masiv tek të gjithë njerëzit. Shteti i Ukrainës, forcat ushtarake, si dhe populli i Ukrainës, po luftojnë në një mënyrë të pakushtëzuar. Ky është një event bamirësie i organizuar në Shqipëri për Ukrainën. Dua të shpreh mirënjohjen time të thellë për qeverinë shqiptare dhe të gjithë ata që vazhdojnë të mbështesin Ukrainën. Të gjitha fondet që mblidhen do të transferohen në fondacionin e zonjës së parë të Ukrainës, Olena Zelenska, dhe do të financohen për sigurimin e shëndetit dhe kujdesin e fëmijëve prematur të lindur gjatë luftës. Të pranishmit provuan gatimet tradicionale ukrainase nga 3 shefat e kuzhinës të ardhur posaçërisht nga Ukraina. Mbrëmja kulmoi me hapjen e ankandit me dorezat e boksit të firmosura nga vëllezërit Klitschko dhe topi i firmosur nga ylli i Ukrainës i futbollit Shevchenko. Dhe përfundon këtu ABC Live, por për çdo informacion ju mjafton klikoni në faqen abcnews.al, ku me vetëm një klik përditësoheni me të reja dhe zhvillimet më të fundit. Gjithashtu, ABC News dhe gjeni edhe në valët e radios në frekuencën 105 FM. Vetëm pas pak, vjen Tirana Live me kolegen Elisa Gjerani, në bashkë ndajemi këtu, mirupafshim.